Të nderuar televizionistë, përshëndetje, kudo që jeni duke na përcjellur në këtë moment, jeni drejt për drejt me televizionin publik të Kosovës. Tregtia është biznesi kryesor në Kosovë sipas raporteve që i nxjerr vazhdimisht Agjencia e Statistikave të Kosovës. Megjithatë, Kosova ka një bilanc jo të favorshëm tregtar, është një bilanc negativ mbi 2 miliardë euro në vit. Qeveria aktuale, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë po bëjnë përpjekje që të punojnë në favor të prodhuesve vendor, të tërheqjes së investimeve në mënyrë që ky bilanc i pafavorshëm tregtar të zvoglohet. Sonte do të flasim me Ministrin e Tregtisë dhe të Industrisë Bajram Hasani. Mirëmbrëma, mirëserdhët. Mirëserdhët. Sot kishte një ballafaqim në komisionin parlamentar, aty ku zakonisht deputetët ngrejnë çështje të ndryshme. Natyrisht ka qenë një takim i juaj ku keni shpalosur disa nga prioritetet që ju mendoni se do t'u jepni hapësirë në krye të Ministrisë së Tregtisë dhe të Industrisë. Por debati kryesisht u fokusua te një vendim së fundmi që është marrë për miellin e importuar nga Serbia. Është vendosur një tarifë shtesë doganore, pra një tarifë 4 cent për kilogram, mos gaboj, ndërsa disa nga anëtarët e komisionit kërkuan që të ketë masa shtesë, që të vendoset tarifa doganore edhe për grurin që vjen importuar nga Serbia. Në fakt, para se të kaloj nëse do të merr masa për grurin, flasim pak për çështjen e miellit. Si erdhi deri tek kjo vendimarrje për rastin e miellit? Po, realisht, sot kemi pas komisionin parlamentar, që jemi të obliguar të raportojmë. Kemi pas 3 pika, domethënë prioritetet e qeverisë, ligjin për standardizim dhe ligjin për shoqëri tregtare. Natyrisht ndër të prioritetet e qeverisë janë lind disa tema që i potencuat, ndër to ka qenë edhe vendimi i miellit. Ne me datën 23 kemi fuqizuar një vendim, të cilët bazë të kërkesave të shoqatës të mullëzve që kjo industria e miellit po dëmtohet. Realisht prodhuesve grunit që kemi shqyrtuar gjitha, kemi hetimet zyrtare, duke i ndjek procedurat me ligjin antidumping, dhe kemi bazë të Departamentit Tregtisë, rekomandimeve të komisionit, është hasë se ka çmime dampuara. Kjo i bën që ka çmime që hyjnë më lirë, sidomos që ka qenë domethënë prej Serbisë, ka hyrë mielli më lirë në Kosovë se sa është prodhuar. Rekomandimet kanë qenë që të ngritet nga 4 cent deri 6 cent, ne kemi marrë 4 cent domethënë për kilogram ose 40 euro për ton. Kështu që mendojmë këtë vendim është një vendim i drejtë, një vendim që i mbron këtë industri. Besojmë që pas statistikave që kemi prej 53 mullive që janë në Kosovë, vetëm 23 janë funksional. Kjo i ka shkatru, po thomi, për shkak se ka hyrë një mielli nga Serbia më lirë se sa që është prodhuar në vend. Natyrisht ka pas reagime të shumta, edhe nga ana e shtetit serb, ka pas reagime disa herë edhe ministri serb. Mirë po harrojnë ndoshta se ne jemi shtet dhe duhet punojmë bazë ligjeve të Republikës Kosovës. Kjo është megjithatë diçka që bazohet në ligj, janë masat antidumping që i parasheh edhe ligji është në fuqi në Kosovë, kështu që nuk është diçka veprim i palegjshëm, do thjesht një vendim politik që merr në raste të tilla. Sa i përket çështjes grunit, u thap se realisht u ngrit nga sepse nuk është vetëm mielli që vjen nga Serbia, është natyrisht ne nuk guxojmë të marrim masa edhe te grunit për shkak se ritmi i çmimit, nëse realisht ne po thojmë hipotetikisht për vendosmje edhe një 4 cent grunit, atëherë realisht na vetëm e ngrismë për 4 cent çmimin, që nuk është e drejtë, vazhdojmë prapë të importohet, do të thotë njëjtë, nuk mund ta mbrojmë. Unë mendoj që me vendimin e vendosjes të masës ndaj miellit, ne kemi fuqizuar ose kemi dhënë prioritet të mundësi edhe bojgjve, sepse natyrisht kërkesa më e madhe tash është për gruan. Po këtë duke ditur edhe se rendimenti është ose Kosova nuk ka shumë tokë punuese, fatkeqësisht që nuk kemi që i mbulojnë nevojat qytetare, jemi të obliguar që të importojmë, mirë po në rast se në kohë sezone që shohmi se ka
ka mundësi ose ka mjaftueshme për një periudhë ne do të vendosim masë edhe grunit. Po me qëllim derisa prodhues vendor, unë ju bëj apel sa të gjithë vujqve që të mielin tokat, sepse kësa here kanë me pas mundësinë se kemi mi mbrojnë në qëta formë, që është e mundur. Jemi shumë të orientuar, do më përgjithësi, kemi thonë fuqizimin e biznesit, po prodhimin e kemi si fokus. Në fakt, partia juaj ka pas fokusim veçantë te bujqësia gjatë fushatës edhe tani që kur jeni pjesë e qeverisë. Megjithëse nuk keni ministrinë e bujqësisë. Jemi në vije dhe të partisë edhe nisma për Kosovën do më ka harmonizu programin e vetë qeverisës edhe me partneritet, kështu që jemi në vijë edhe shtetjes, edhe prodhuesve, edhe fermerëve, edhe bujqëve, gjitha vendimeve që po vinë. Nuk është vetëm MTI-ja që ka përgjegjësi sa i përket kësaj pjese, pra mënyrë si zhvillohet tregtia, si bëhen importet, janë edhe mekanizma të tjera, agjenci të tjera shtetërore, si janë doganat, agjencia veterinare, ushqimeve të tjera. Kujtojmë për rastin e grurit, se këtu ka probleme, ka pas më herët, ju dini është importuar grur si ushqim për kafsh, pastaj ka dalë në treg ushqim për njerëz, ka qenë një skandal më herët, dogana ka shituar gjob për këtë rast. Pra flitet shumë, ndërkohë ka raportet ndryshme në media kohët e fundit, sidomos edhe në mediat në Shqipëri, sepse aty është një problem i ngjashëm si këtu në Kosovë, për atë çka ndodh me grurin, me mielin, në mënyrë si vjen nga vende të tjera, pastaj vjen Serbi, edhe na vjen në Kosovë si produkt i Serbisë në kuadër të marrëveshjes Cefta që e lejon pra tregtinë e lidhur. Gjitha këto është një biznes shumë milionësh, janë interesat grupeve të caktuara. Këtë pikpamje, veprimi i MTI-s dhe i qeverisë tonë besoni se do jetë në përputhje me interesat e prodhuesve vendor pa u tërhequr nga ky qëndrim. Realisht ne kemi pas kërcëtime që nga Serbia që do ta ndalin edhe grunin, po nuk ka nevojë për shqetësim këtu, se ne nesër jemi në një takim zyrtar me Ministrin e Bujqësisë në Tiranë. Kështu që do të shqyrtojmë edhe mundësinë, natyrisht që kjo është edhe importues të zgjedhin mundësinë edhe të importit aty ku kanë lëverdi ose ku hyn çmimi më lirë, por ne do të hapmi korridor edhe me Shqipërinë në rast se çdo vendim që vjen edhe nga ana e Serbisë për ndalje të grumit, kështu që mos të vim deri te një moment që nëse po thojmë marrë një vendim që si konvenon aty me marrë edhe këtë vendim, po nëse vim deri te një vendim i tillë ne kemi obligim edhe si ministri që të hapmi korridore, mos të ketë ngritje çmimeve. Në fundit neve na intereson qytetari, mos të ketë ngritje çmimit bukës. Megjithatë është një treg i lirë, pra një treg i lirë ku çmimi përcaktohet mbas kërkesës dhe ofertës, ju vini vetë nga bota e biznesit dhe e dini se nuk e përcakton shteti çmimin, shteti mund ndikojë në përmirësimin e ambientit, masa të ndryshme të tjera, por në fund fare janë bizneset, sipërmarrja private që përcakton çmimin, sa do jetë sa të kushtoj 1 kilogram miell, sa të kushtoj buka, etj. Mos harrojmë ka pas reagime edhe në Kosovë, për shembull një deputet që është dhe sipërmarrës kosovar ka reaguar. Ramis Kelmen nuk është se është pajtuar me vendimin për tarifimin e miellit nga Serbia. Ndoshta për deputetin fjalë që po flet ne, ndoshta apo indikon direkt në xhep. Dikujt i ka pengu ky vendim. Domthonë janë interesa, po neve nuk do të shkojnë interesa individuale, neve na intereson qytetari i Kosovës, na intereson domthonë fuqizimi i prodhimit vendor, dhe kështu që do t'i marrëmi të gjitha masat që janë të lejuar natyrisht konform ligjit, pa penguar as Cefta as mësa, domthonë të jemi të qartë, ky vendim lejohet me ligjin antidumping, ku ka çmime dampuara, nuk është vetëm Serbia, po nga të gjitha shtetet, ne kemi në një fazë të disa produkteve që jemi duke i hetuar, kemi filluar timet. Kjo ishte pyetja ime në vazhdim, nëse do ketë masat të ngjashme, pra jo vetëm për mielin, atë që ju keni vërtetuar se po dëmtohet prodhuesi vendor në këtë rast me çmimet e ulura të importuesve. Them janë mbi 15 kërkesa zyrtare që janë ardhur deri më tani, që janë anku kërkesa për produkte të ndryshme. Që janë anku prodhues të ndryshëm, të cilët kanë probleme. Jemi në fazën e hetimeve, është një procedurë të cilën për t'i vendosur masë duhet kalojnë procedurat, jemi duke prit rezultatet e departamentit përkatës, të cilët japin analizat, kemi edhe komisionin është ndërministror ku përfshihet edhe dogana dhe që japin mendimin e tyre dhe vlerësimin, kështu që unë ku kemi me pa, ku kemi
informata, ku na vinë, kem informata natyrisht që nga departamenti edhe komisioni që ka çmime të puara ne do të marrim masa. Jemi të vendosur që kësaj herë të mbështesim prodhimin, të fuqizojmë prodhimin, të përdormi gjitha mundësitë ligjore vetëm për ta mbrojtur prodhuesin vendor. Kjo listë këtyre kërkesave dhe produkte në fjalë janë konfidenciale tani të ministrisë? Realisht jemi në fazën e hetimeve dhe nuk du këtu të përmendim me emra, por jemi në një listë që së paku janë 15 që janë në fazën e hetimeve dhe shumë shpejt besoj që ndoshta nga java tjetër do të fillohen edhe megjithatë një diçka që mund ta jepni si vëllim tregtar për këto malla që bëhet fjalë në zhvlerë mund të jenë, pra a janë malla që dominojnë treg që kapin një vlerë. E thatë ju në fillim që natyrisht disbalanci mes importit dhe eksportit është shumë i lartë, dikon afërsisht është në 2,7 miliard dikon janë import afërsisht, 300 milion krejt eksport. Kjo është një dallim i madh. Kjo rrjedh si rezultat se sa konsumohen prodhimet vendore nëse analizojmë. Ne jemi duke bërë përpjekje natyrisht edhe si platë qeverisës kemi që të arritmi eksportin, të fuqizojmë ndërmarrjet aktuale, zgjerimin e tyre, që nëpërmjet fuqizimit prodhimit që të jepet hapësirë edhe eksportit. Jemi të bërë gjitha përpjekjet që kompanitë tona të licencohen produktet përkatëse, marka tregtare, që të jenë të barabartë ose konkurrent në tregun evropian. Ju keni në varësinë më të isër dhe Agjencia Standardizimit, është pikërisht ajo janë edhe mekanizmat përkatës që merren me këtë çështje pra të markave tregtare, të plotësimit të disa standardeve të caktuar, sidomos tani kur jemi në kuadër të MSA-s, të një liberalizimi tregtar të plot me vende të tjera, me Bashkimin Evropian, në vit që produktet të jenë konkurruese. Nëse nuk janë konkurruese, atëherë nuk mund të kenë sukses që bie se nuk mund të rritet eksporti, sepse tregtia e lirë është një mundësi e mirë, por nga ana tjetër kërkon edhe investime të shumta apo jo. Kështu që deri tani nuk është se kemi rritur shumë, pavarësisht se ka disa raste pozitive të arritjes standardeve nga produktet kosovare në limit të caktuara. Natyrisht mbetet punë e madhe për të bërë, po përveç agjencionit për krajën e ndërmarrjeve të vogla të mesme KESA, na kemi edhe agjencionin që është për akreditim, që mirët konkretisht për to që po flasim, edhe kemi standardizimin. Natyrisht është të bë punë e madhe, po presim që fatmirësisht kemi të aprovuar edhe një kredi prej Bankës Botërore 14.3 milion euro. Presim që të fillon implementimi në vitin 2018, po presim gjitha procedurat kanë kaluar. Jemi në implementim të njësisë për të filluar punën, vetëm presim ratifikimin kuvendit. Një kredi për çka konkretisht? Tu realisht hyn edhe kjo pjesa e licencimit produkteve, është agjencioni për metrologjisë që do të ketë investimin e laboratora që të arrismi për që të rrisim cilësinë. Mos ketë nevojë që çohen testet e ndryshme për të bërë matjet jashtë Kosovës. Do të thotë me investimin që kemi, do të thotë mbështetje nga Banka Botërore, besoj që metrologjia do të kompletohet si institucion i cili do të na krym punë shumë në të ardhmen. Është folur shumë kohët e fundit, ditët e fundit për Ceftën, për një mundësi të Kosovës për të rishqyrtuar pozicionin e saj. Kujtojmë se Cefta pra është një marrëveshje për tregti të lirë, marrëveshje rajonale, pjesë e saj janë vendet e rajonit, janë dy vende që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, Serbia dhe Bosnia, pavarësisht kësaj Kosova është pjesë e kësaj marrëveshje pra e Ceftas, një marrëveshje që është nënshkruar nga UNIKU, më herët pra që i ka pasur kompetencat ekzekutive në Kosovë, misioni i Kombeve të Bashkuara. Çfarë konkretisht do të rishikoni në këtë marrëveshje? Do keni një takim, mos gaboj, në Beograd gjatë këtij muaji 23 nëntor. Po, realisht fatkeqësisht ndoshta kjo marrëveshje që është nënshkruar në kohën para shpalljes së Kosovës shtet është nënshkruar në vitin 2006, natyrisht kjo kontratë ose kjo nënshkrim është bën mes UNIKut. Ne kemi kërkuar këtë ditë që ta rishqyrtojmë këtë pozicion, ta rishqyrtojmë për shkak të qëllimit mirë që Kosova të përfaqësohet si shtet. Njëhet nëse dojna të kryjmë obligime ose po them që ndoshta më miri ka qëndruar kësaj kontrate edhe Kosova, ndoshta mirë po ne duhet. Tani është me fusnot apo figuron prapa e lloga e UNIKut aty në takime?
Realisht kemi kërku tash informatën zyrtare se si do të përfaqësohemi, për shkak se është nivel ministrav, edhe kemi marrë pjesë edhe ne. Në rast se përfaqësohemi si unë Meku nuk do të marrë pjesë. Kemi bërë kërkesën zyrtare, do të na përgjigjen së shpejti. S'ka kuptim si unë Niku s'është më... Por realisht Barcë ose... Funksional, sepse ka një pjesë vogël të Niku. Ajo është që kemi ngritë ne shqetësim, ne mendojmë që duhet të tërheqet Nikove, ato është një mënyrë që të tërheqet vetë nga. Kemi kërkuar edhe mbashkia nga zyra e Bashkimit Evropian që t'i bëj presion Nikut të tërheqet nga ky pozicion ose të negociojmë me shtetet veç secilin antar që janë. Mbetet shqisë që ka të ndonë. Po me gjitha nuk do tjetë ai hapi i fundit për të dalë fare nga CETA, se kjo do ishte politikisht nështë nuk do ishte mirë. Realisht nuk i takon, kjo është një vendim i cili ne kemi biseduar me kryeministrin Haradinaj. Kjo një vendim që nuk do ta merr vetëm Ministria e Tregtisë e Industrisë për shkak edhe peshës politike, edhe del jashtë mandatit Ministrisë Tregtisë e Industrisë, po natyrisht ne kemi melon mendimin tonë. Nuk është qëllimi i tërheqjes, qëllimi është që të përfaqësohemi si shteti i Kosovës. Nuk është këtu që ne dojnë të ikmi kësaj marrëveshje, se dim që kjo është një parapregatitje për synimet e tona që i kemi drejt Bashkimit Evropian. Përderisa është shkruar më së ajo që është më e gjevra, më e zgjeruar, fjala prapë për tregtit lirë me Bashkimin Evropian. Edhe pse Cefta, efekti ekonomik, ju e dini se nuk ka qenë pozitiv për Kosovën, në fakt vendet të rejonit është mundësuar që të eksportojnë sa më shumë, ka ndoshta fuqi prodhuese më të madhe, kurse Kosova nuk arriju dot që edhe për shkak të lashëve, për shembull në Serbi, në Bosnjë është më problematike, pastaj ka pengesa shpesh edhe në Maqedoni për të eksportuar. Mos harrojmë kemi pas disa probleme që janë evituar edhe me Shqipërinë, rasti qumshtit apo patates. Pra, janë shembuj konkret pengesa nga gjitha anët. E thashën që Kosova ka qenë ndoshta më korrekt në këtë drejtim, sepse shtetet e tjera do thotë janë mundu që të paraqesin marrëveshjen e tillë, po kanë nxjerr barriera tjera, kanë ngarkuar, kanë kërkuar gjëra që vetëm për ta rritur çmimin, do thotë. Edhe kjo ka ardhur si pasojë që vazhdimsi Kosova ka pas pengesa edhe në eksport, edhe nuk është tash nëse nismi edhe nga Serbia edhe Bosnja, realisht janë kanë pengesa të vazhdueshme edhe me Maqedoninë, edhe natyrisht kemi raste edhe me Shqipërinë që ka pasur disa marrëveshje që janë bën mes Kosovës dhe Shqipërisë, po janë bën letër, nuk janë jetësuar. Ndoshta tani kur takohen qeverisë sërish, mund të riaktualizohet çështja e marrëveshjeve që edhe më tuti mbeten të pazbatueshme. Natyrisht ne si ministri kemi një marrëveshje konkrete që do ta finalizojmë me datën 27 kur jemi qeveritë së bashku që kemi takimin, kemi kërkuar që për sa i përket sektorit të KIES-së, agencionit për kryen e ndërmarrjeve të vogla të mesme, kemi një marrëveshje që do t'i propozojmë qeverisë së Republikës Shqipërisë. Po natyrisht do të kërkojmë që edhe këto marrëveshje që janë ardhur memorandumet më hershme që të jetësohen. Është zotuar edhe kryeministri pas takimit që ka pas zëvendës kryeministri Fatmir Lima, i cili është ngarkuar nga qeveria e Republikës Kosovës. Për të përgatitur edhe për ndërmjetësuar në marrëdhëniet ekonomike, është zotuar edhe kryeministri i Shqipërisë se do t'i marrë me gjitha hapat. Unë kam pasur një takim me ambasadorin e Shqipërisë dhe kemi treguar që ne jemi në orientim që të bashkëpunojmë sa më shumë me Shqipërinë, po natyrisht që edhe ata ta pranojnë Kosovën, aty ku kemi ne mundësi që t'i hapmi rrugë, domethënë prodhimeve tyre, për shkak natyrisht që natyra e prodhimit Kosova nuk mund t'i mbuloj shumë, po natyrisht edhe Shqipëria na i hap rrugën neve për eksporte, se nuk ka bashkëpunim nëse nuk është domethënë bashkëpunimi reciprok. Ose nuk ka interes ndërmjetësh. Është folur së fundi, me siguri ju keni dëgjuar për një zonë të lirë doganore rajonale në hapësirën e Jugosllavisë dhe Shqipëria bile ka mbështetur këtë, është një propozim që mbështetet nga Bashkimi Evropian zyrtar në Bruksel, mbështesin ish qeveria, pra qeveria Mustafa, qeveria Parajush, nuk është se e ka pritur me dashamirësi këtë propozim, por
edhe më tutje është në tavolinë një ide e tillë. Si do veproj qeveria aktuale, konkretisht me MTI-a, si është një ide e tillë? Realisht ne duhet të jemi të kujdesshëm në këtë drejtim, për shkak se nuk fatkeqësisht që ndoshta edhe ndërmarrjet tona nuk janë përgatitur për të eksportuar shumë, nuk i kemi do të thotë në atë nivel, saqë nuk duhet ngutemi me këto hapa, nuk kam dash t'ju them saktësisht se çka do të veproj, mirë, po duhet të analizohet, kjo i takon natyrisht është nivel që i takon qeverisë të Kosovës vendos për këto hapa, po ne mendojmë që nuk duhet të ngutemi. Ishte kjo për zonën e lirë doganore rajonale, po të flasim pak për zonat e lira ekonomike këtu në Kosovë, si ju dini edhe gjatë fushatës të mos spekulohet shumë me to. Ka disa zona që ndoshta janë bërë me funksionale, kanë nisur disa investime, po ka të tjera që kanë mbetur në letër, në projekte, në strategji, në plane, nuk është bërë diçka konkrete. Në fakt, ju konkretisht tani që jeni krye të MTI-s, çka do të bëni sa i përket zhvillimit të zonave të lira ekonomike? Është një temë që lakohet shpesh, por jo gjithnjë ka gjëra konkrete në to. Natyrisht nuk duhet të ngatrojmë terminologjinë e zonave të lira ekonomike edhe zonave ekonomike. Ne jemi se zonë e lirë ekonomike, domethënë ka çetër kuptim që mendojmë ndoshta do të vjen koha, po në fazën tjetër, kurse zonat ekonomike janë disa që janë procedurë. Ne pas marrjes detyrës kemi filluar punimet në zonën e Suarekës, zonën ekonomike të Suarekës, kemi fillu punën në zonën ekonomike të Vitis dhe presim që edhe vitin 2018, ku jemi në bashkëpunim të plot me Bergjin, cilat dikon afër 15 milion euro do të investohet në zonën e Drenasit. Kjo pjesa tjetër do të thotë është një 60 hektar që do të fillojë investimi. Te parku aty ku është? Po, veç është si aneks, tash pjesa tjetër planifikohet që të bëhet një projekt detaj, janë kryer disa faza, presim që të fillojnë investimi gjatë dikon mes vitit 2018. Kemi paraportë që si zona 3 ose të fillojmë është edhe zona e Malishevës, zona e Gjilanit, zona e Prizrenit. Kemi menduar që edhe këto 3 komuna që gjatë vitit 2018 fillojnë punimet, po natyrisht sa i përket zonave ekonomike duhet janë disa hapa të cilat duhet i bëjnë komunat, është edhe kuvendi komunal dhe kryetari i komunës, kështu që nuk varen krejt prej ne, ata duhet përgatitin sepse komuna duhet të asigurojë së paku tokën që të jepet mundësi të investimit në Ministrisë së Këtij Industrisë. Ndërkohë pastaj investimet për të garantuar infrastrukturën e pjesën përcjellëse për realisht potencial. Ne si ministri marrim përgjegjësitë aty ku fillojmë domosdoshmë investimit, mirë po duhet ata të kryejnë janë disa që kalon nëpërmjet kuvendit komunal, disa vendime që rrjedhin nga kuvendi komunal ose komuna përkatëse. Raporti i Bankës Botërore të Bërit Biznes, një raport periodik pra çdo vit që del që mat një shumësi treguesish ekonomik, nuk është se e kanë nxjerrë keq Kosovën, në fakt e kanë nxjerrë një pozitë të përmirësuar. Janë disa tregues që kanë ecur shumë mirë, por mos harrojmë se ka tregues të tjerë që nuk janë dhe aq mirë. Domethënë në aspektin formal, ligjor, regjistrimi i bizneseve të tjera si këto, ka pas eci përpara. Më shumë kjo në fakt i atribuohet qeverisë para jush, por ju çdo të bëni që kjo pozitë e Kosovës të shkojë duke u përmirësuar, sidomos në ata treguesit që janë më keq aktualisht. Por realisht në javën e kaluar kemi prezantuar raportin me kryeministrin e Kosovës dhe përfaqësuesin e Bankës Botërore dhe USAID-it. Domthonë është një lajm i mirë, kemi thonë se Kosova bën një progres ose të themi që është vendi 10 reformator në botë që ka shënuar progres, një progres tillë siç është nga vendi 60 kemi shënuar në vendin e 40 në përgjithësi. Po këtu mirën parasysh janë disa fusha ose 10 fusha që e krijojnë kriterin e rangimit në nivel botëror. E thatë edhe jo, realisht nëse e marrëmi si Ministri e Tregtisë dhe Industrisë, për shembull në hapjen e bizneseve, ne sot kemi vendin e 10 në botë. Por në përgjithësi është procedurë shpejt. Po, është 2.2 ditë vetëm në hapjen e një biznesi. Mirë po kemi disa ministri, se realisht nuk është vetëm Ministria
e tregtisë dhe industrisë, ka shumë ministrit linjës që marrin pjesë në këtë apo dhe komuna që... Për shembull, ta marrim Ministria e Planifikimit Hapësinor, ku procedurat për marrjen e lejeve ndërtimit kemi vendin 122 botë. Kemi një rangim të keq edhe sa i përket kecit rrymës. Ka rangim të keq edhe sa i përket zbatimit kontratave. Këto bëjnë që ndoshta Kosova ka disa fusha ka përparuar. Mjaft shumë, po ka edhe disa të cilët ka ngesë. Ne presim që natyrisht si Ministria e Tregtisë dhe Industrisë jemi edhe koordinator të reformave ekonomike, udhëhecimi edhe me task force-ën, të cilët të gjithë këto ministri që po i përmendemi kanë grupet punuese të tyre dhe i raportojnë realisht udhëhecit e task force-ës, të cilën udhëheq Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Ne jemi zotuar edhe kryeministrit se kemi shtu dinamikën e këtyre që të mbajmë këtë ritëm ose natyrisht tash duke ardhur në vendet prej vendit 20 për ta ngritur pozicionin duhet punë më shumë, po planifikojmë pas janë disa projekt ligje të cilët për shembull që kemi qenë është projekt ligji për shoqëri tregtare i cili ne presim sidomos te hapja e biznesit, ndoshta nga vendi 10 në vitin tjetër të kalojmë në vendin e 5. Kështu që po presim në shumë fusha të bëjmë ndryshim. Kemi marrë masat që tha që natyrisht pas ndërrimit të qeverisë Kosovës janë disa emra të cilët duhet ministrit përkatëse që të sjellin të ndryshojnë sepse kanë ndryshuar pozicionet, po jemi të punu në këtë drejtim që sa më shumë ta bëjmë një ambient të bërit biznes, ta krijojmë një mjedis sepse mendojmë që krijon një pasqyrë edhe nga çdo ditë po kërkojmë që të kemi investitorë nga vendet e huaja, të kemi investime direkte, natyrisht është si pasqyrë ose pasqyra e parë që mirët edhe mjedisi klima që të bërit biznes. Gjithsesi është raport që s'ka pse të na bëjë euforik, ka vende që renditen më keq se Kosova, por ka një zhvillim shumë të lartë. Pra, raporti është një tregues, por nuk e jep atë pasqyrën le të themi të nivelit lartë ekonomik. Realisht ne do të më kuptu se raporti nuk jep zhvillimin ekonomik vendit. Po le të kuptohet se ka një mjedis që mund zhvillohet biznesi. Pra nuk është gjithçka zi, ka edhe gjëra bardhë që janë. Nuk duhet kuptohet që ne kemi ngritje të ekonomisë vendit, po kemi krijim të klimës të bërit biznes. Është e qartë. Ligji për tregtitë brendshme është në procedurë, çka do t'ju ndihmoj prodhuesve vendor ky ligj pasi të miratohet. Po realisht kemi filluar draftimin e ligjit për tregtitë brendshme dhe kemi pas takime edhe me prodhues të vendor. Ka ankesa të mëdha se sot nëpër supermarkete nëpër Kosovë, domethënë nuk prezantohen dinjitet në produktet vendore. Natyrisht kemi marrë edhe me klubin e prodhuesve dhe është paraqit një raport i Investit që është shqetësues, ta themi se vetëm 10% e produktet vendore sot ekspozohen në markete, në supermarkete, 90% janë të importit. Kjo me të vërtetë është shqetësuese. Ne mundem me miratimin e këtij ligji ndoshta të kufizojmë ose të themi të japmi përparësi nëse ka nevojë 40 ose 50% që të prezantohet. Natyrisht duhet të kemi kujdesin, ne nuk kemi edhe prodhime aq, po sidomos sa i përket produkteve ushqimore, ne mund të kemi mungesë në teknologji ose pjesën e pajisjeve që nuk prodhohen në Kosovë, po janë disa produkte që ndoshta mund ta tejkalojë edhe 50% e ekspozimit. Kjo pra ligji do saktësoj shifra konkrete se jemi ky ekspozim sepse realisht jemi të shqyrtu mundësitë të cilat besojmë se nëse ja lëmë vullnetin e shitëve atëhera ndoshta na kem tash ta ekspozojnë atë që u shihet më shumë. Kem tash ankesa edhe nga prodhuesit të cilët sot kanë kontrata, nuk respektojnë kontratat, ndoshta një produkt edhe realisht i merr sot në supermarket edhe për vendosjen e raftit aty që ekspozon mallin, edhe merr rabatin të cilët gjatë shitjes, por natyrisht edhe çmimin rrit produktit. Këto do të caktohen kontratë. Do të precizohen me ligj që nuk mund një prodhues do të thotë një shitës ose një supermarket që të luajë me prodhuesin vendor ose të vendosën ndoshta
të orientohen për marrë me shembull produktet e qumshtit ose kasat një djathë bimore dhe shtazor. Sot në supermarketet e tona nuk ka klasifikim të tillë. Vetëm e sheh konsumatori si një çmim më i lirë, po nuk e ka idenë realisht se nuk janë të klasifikuar. Unë mendoj që këto me ligj duhet klasifikohen dhe besoj që natyrisht edhe rritja e ekspozimit të mallit do të arrit edhe konsumin e produkteve vendore, natyrisht rritet edhe prodhimi edhe fuqizohet. Sigurisht motivon edhe prodhuesit se ushtohet puna, por nga ana tjetër nuk është vetëm çështja e miratimit një ligji, ka plot ligje që miratohen dhe nuk zbatohen. Inspektorati që ju e keni ka pak inspektor, kapacitetet paktën më herët varësit tuaj kur kanë folur për këtë çështje janë ankuar se nuk arrin dot të mbikëqyrin tregun. Çka do të bëni? Natyrisht mbrojtja e konsumatorit ne kemi lancuar një fushat muajin e kaluar që të vedisohen edhe qytetarët e Kosovës. Kemi krijuar një call center të cilët mund nëse shohin parregullsi ose shohin ta them kemi ankesa për shembull sot qytetarëve të Kosovës se shiten 5 kg sheqer, natyrisht mund me thonë 4,5. Kjo që është shqetësuese. Ne duhet të vazhdojmë domethënë kontrollet, natyrisht kemi ndoshta edhe mungesë stafit, mirë po është përgjegjësi e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë që mos lejojmë gjëra të tilla. Një ndër agjencitë më të rëndësishme, ju përmendëm më herë, Agjencia për Investimet të huaja Kiese, sot kishit vërejtje në komision se ka pak buxhet kjo agjenci për të promovuar investimet e huaja. A është në fakt ju e një të kënaqur si ministër me buxhetin që kanë në dispozicion? Realisht kërkesat tona kanë qenë më të larta, po kemi hasur mirë kuptim ndoshta edhe me Ministrin e Financave. Duhet, natyrisht është agjencioni vetëm për përkrajet ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Duhet rritet buxheti, është premtuar që rishqyrtim buxhetit do të analizojmë. Kemi rritje për 1 milion euro, do të thotë kësaj here Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, sidomos për subvencione dhe përkraje ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Ka një ligj për investime strategjike, një ligj që ju tani e keni trashëguar nga qeveria Mustafa në fakt, por është një ligj që nuk është duke u zbatuar, sepse janë disa udhëzime që duhet bëhen e të tjera për të zbatuar dhe për të parë konkretisht përfitimet nga zbatimi i këtij ligji. Kur mund të planifikojmë të shohim një shembull konkret se ja po nis zbatimi i ligjit, ja ku kemi një investitor që përfitoi dhe arriti të investojë në bazë të ligjit për investime strategjike, sepse është folur shumë për atë ligj. Po, ligji për investime strategjike ka luar në fillim të këtij viti. Natyrisht nuk është bërë boll punë që të jetësohet ai ligj, është fatkeqësisht, do thotë që nuk është bë në atë drejtim. Pas marrjes detyrës time kemi filluar me gjithë kapacitetin që të shtyjmë këto akte ligjore ose udhëzime administrative që ta jetësojmë këtë ligj. Jemi këtë javë do të procedojmë për qeveri, domethënë 2 udhëzime administrative, na mbetet vetëm rregulloria dhe një udhëzim tjetër. Jemi në prag të finalizimit, besoj që gjatë këtij viti do të kenë mundësi që të aplikojnë investitorët e parë ose të marrin do thotë statusin e investitorëve strategjik. Dhe ndërkohë që ju i bëni gati këtë kornizën e nevojshme ligjore për ta fuqizuar ligjin, a ka investitor të interesuar, pra investitor potencial konkret që duan të investojnë dhe të shfrytëzojnë këtë lehtësi ligjore që krijon Kosova për të tërhequr investimet? Realisht ka të interesuar. Kemi disa takime edhe me investitorë dhe me takimet me ambasador kanë shfaqur interesin që ka investitorë nga jashtë, janë disa investitorë të cilët natyrisht dojnë edhe kushtet të them që të vinë dhe të investojnë. Ne këto ditë kemi vë publike dhe kërkesën, ka qenë edhe kërkesë e zëvendës kryeministrit Fatmir Lime për ndaljen e privatizimit të tokave. Kjo është ardhur natyrisht ne si Ministria e Tregtisë dhe Industrisë e mbështesim këtë propozim dhe jemi duke i bërë përgatitje që ta procedojmë për qeveri. Ndërkohë që ju keni bërë kërkesën, AKP-ja, faqet e gazetave u mbushën me një listë aseteve që janë kryesisht duhet janë toka. Fatkeqësisht kemi këtë informacion që ndoshta AKP-ja ka dashur të marrë shumë seriozisht deklaratat e zëvendës kryeministrit, e kryeministrit edhe ne si ministri që kemi bërë apel që të
të fillojmë daljen e këtyre toka, ndoshta sipas informacioneve që kemi, është dalë një valë e madhe e privatizimit, është fatkeqësisht, ndoshta këtu dikush po don mi shty gjëra për keq. Në rast se ne kemi si pikë diskutimi, kemi marrë iniciativën Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, në rast se miratohet edhe jemi në pajtueshmëri edhe me kryeministrin kalon, unë mendoj që duhet ndjekën hapat, natyrisht nuk e di se sa është kompetent qeveria ta merr një vendim të tillë për shkak se ka ligj do thotë për privatizimin AKP-n, mirë po qeveria mund të adresoj edhe do të ndjekmi rrugën ligjore nëse vullneti i qeverisë po shohmi të premten do të jetë si pikë diskutimi. Do të jetë në diskutim të shohim se çfarë do të ndodhë. Brezovica ka qenë një projekt që dështoi, ju e dini sigurisht, është folë shumë, shpenzuar shumë kohë mund du bërë projekt një investitor, pastaj nuk arritën fondet të tjera. Si do riaktualizohet Brezovica, sigurisht edhe ky dimër Brezovica e gjen ashtu siç e ka gjetur edhe vitin e kaluar. Realisht ne turizmit në përgjithësi duhet të japim një fokus veçantë. Pas marrjes së detyrës time kam filluar që vetëm 3 zyrtarë kanë qenë edhe një divizion do të thotë që ta ngrismi në departament, të japmi fillimisht një fuqi edhe brenda ministrisë këtij sektori që është mjaft i ndihshëm, edhe mendojmë që mundën shumë më lehtë që të kemi edhe investime nga jashtë këtij sektor, sepse edhe gjenerimi i hyrave është shumë më i lehtë nëpërmjet sektorit turizmit. Natyrisht edhe sa i përket Brezovicës, ne pas hyrjes qeveri është marrë një vendim për pezullimin ose daljen e vendim nga është bërë konkretisht një propozim nga Ministria e Planifikimit Hapësinor, shfuqësimin e vendimit për kompenzim që ka qenë. Po, që ka qenë më herët. Po, realisht, unë mendoj që kemi pas shqetësime edhe nga ndërkombëtarët, se mos po kthehet rasti, është punu shumë edhe me partneritet si USAID, SRM. Po, jemi edhe kryeministri është zotuese çdo moment kur ka ndonjë investitor strategjik, ndoshta jemi që do ta rikthejmë atë vendim, se për shembull ka hyrë obligime në rast se ne nuk e shfuqizojmë. Është ndalë për shkaqe financiare. Po, për shkaqe financiare hyke qeveria e Kosovës në obligime, mirë po nuk do të thotë që kjo është kthyer në zero, ne do ta shohim modalitetin, ndoshta edhe ka qenë investitori i cili është dhënë shumë letër mjaft e lartë e privatizimit, po realisht nuk ka qenë po themi operatori i përgjithshëm. Ne do të shohim modalitetet ndoshta edhe ta bëjmë edhe në disa faza privatizimin, mos shkojmë si tallësi. Por kjo betet natyrisht edhe konsultohemi edhe me kryeministrin që se është një vendim më i madh. Projekt më i madh. Jemi në minutat e fundit të kësaj interviste. Ka shumë interesa që gravitojnë ministrinë tuaj, që është tregu i derivateve të naftës, e keni tërhequr një ligj për naftën, si mendoni se do i dilin krye, sepse ka përplasje të grupeve të naftetarëve, ka pas ankesa për draft ligjin e kaluar dhe prandaj edhe dështoi realisht. Por realisht ne kemi parapas që gjatë plani legislativ të 2017 tjetë edhe projekt ligji për derivate, mirë po pas ankesave që kena ose mosmarrëveshjes brenda shoqatës naftarëve dhe disa propozimeve që kanë qenë brenda ligjit, kemi tërhequr për këtë për vitin 2017. Besojmë që kjo duhet të ndodhë, po jemi të pa modalitetet të bëjmë atë më të mirën që është natyrisht, neve na intereson edhe sa i përket edhe cilësisë naftës, aty ku mund të kontrollohet më lehtë. Që ata thotë pjesë e madhe derivateve s'kontrollohen fare. Ka ankesa për cilësinë treg. Realisht jemi duke shqyrtuar edhe këtë vendim për shkak se deri më tani ish ministrja ka prunë një udhëzim administrativ i cili ka kalu do thotë kontrolli i naftës në dogan. Sot Ministria e Tregtisë dhe Industrisë nuk është përgjegjëse për importin e naftës, po pas hyrjes territor që është vështirë të kontrollohet. Kemi sipas statistikave që vetëm 3 deri në 5% kontrollohet sa nafta, që është me të vërtetë shqetësuese. Ne ka qenë edhe kërkesë ministrit Bedri Hamza që kjo kontroll të kalon prapë në trupat
inspektuset mbrana MTI-s. Ne nuk do t'i ikmi përgjithësisë, ne do t'i bëjmë gjitha hapat. Jemi duke analizu se si do të funksionon, çfarë modaliteti, mirë po jemi të interesuar edhe ju sigurojmë qytetarët që shumë shpejt do t'i bëjmë hapat e duhur dhe nuk do të kenë shqetësimin e hyrjes naftës ose do t'jetë naftë cilësore. Ta përmbyllim me MSA në këtë intervistë, MSA-ja ka një plan për zbatimin e MSA-s, një plan që po ecë ngadalë, kështu është një nga mbledhjet e qeverisë aktuale. Kryesisht MSA-ja lidhet me çështjet tregtare dhe ju dini që bare madhe bie mbi MTI-n, por janë edhe ministri tjera që përfshin institucione të tjera. Do të zbatohet plani i MSA-s në afatet e pritura apo e shihni shumë sfiduese këtë? Natyrisht, takimin e fundit qeveritar është kërkuar nga kryeministri Haradinaj që të bëhet gjithë ajo që është e mundur që ta përfundojmë domethënë MSA në vitin 2018. Këtu e thamë edhe më herët që barrën kryesore ose në këtë është e ka dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë për shkak se është koordinatore reformave ekonomike, jemi edhe udhëheqës të task forces të cilët e thamë janë disa ministri përkatëse, po presim. Jemi zotu, kemi pas për vizitë të shtunën edhe kryeministrin Haradinaj, Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, jemi zotu që ta shtojmë dinamikën e këtij aktiviteti, sepse është thonë qartë nga kryeministri që MSA-ja do të përfundojë në 2018, kështu që mbetet shumë punë për të bërë. Faleminderit shumë ministër që ishit mysafir në emisionin e sotëm. Faleminderit edhe ju. Ishte Ministri i Tregtisë Bajram Hasani, të nderuar teleshikues. Folëm pra kështu për disa nga tematikat kryesore që ndërlidhen me Ministrinë e Tregtisë dhe të Industrisë. Takimin i radhës do të jetë pas një javë. Qëndroni me tutje me programet në vazhdim të Televizionit Publik të Kosovës.